Edi Baci ka folur për raportin që ka me Donaldin Vëllain Binjak të Romeos dhe partnerin e tim, brenda shtëpisë së Big Brother Vivull Binja Romeo dhe Edi, nisë një romans dashurie të cilën duket se po ecën shumë mirë dhe jashtë. E pyetur për dashurinë, Edi nuk guron të na tregojë se është shumë e dashuruar dhe se të dy ata nuk ndahen dot nga njëri tjetri. Në mes të kësaj bisede, moderatori e pyet Edin dhe për marrëdhënien që ajo ka me Borën dhe Donaldin. Bora dhe Donaldi, Romeo dhe Edi, ishin një dhe u bën dy çifte. Rival apo miq ishte pyetja moderatorit, ndërsa Edi u përgjigj: "Miq dhe jam shumë e lumtur. Madje as miq për tamam familje. Jam shumë e lumtur që i dua." Edi Baci ka rrëfyer se ndihet më dashuruar se kur me Romeo Veshën pas ndarjes nga shtëpia e Big Brother Vivull Binja, ndonse marrëdhënia e tyre u vendos në pikë pyetje. Ai ka treguar se do të jetojnë së bashku në Shqipëri, ndërsa shtoi se familjarët e tyre ende nuk janë takuar pasi prindërit e saj janë në Itali. Sa i përket planeve për martesë, Edi tha se po prej propozim nga Romeo Veshën. "Ne nuk ndahemi dot. Fakti është ky që për punën time, nga që gjithmonë kam jetuar në shtete të ndryshme, nuk e kisha rënë tash të futura në Itali, siç është Romeo këtu. E kemi folur dhe unë dua të nxjerr të drejtën time. Pse ti ju andej dhe unë këtej? Unë jam për tek Shqipëria sepse më ka pëlqyer. Ndihem shumë e dashuruar. E kemi shijuar njëri tjetrin në mënyrë më të thellë. Ne jemi shumë një lloj në shumë aspekte. Kam qenë për drekë të gjyshrit e Romeos. Jam kënaqur me ta, i dua shumë. Jam shumë të ëmbël."